Asam di këmë ta nivaleve dhe këngeve shota, ka rritur që të rëmbej qmim në pan njënim për një festivalin ma të rënsishëm në zamuna të Spanjës, ata kanë rritur që me gjitha valet dhe me gjithë trashgimin kulturore që kemë të nga prezentojnë dhe nësishë dhe madje të silin këtë qmim ka që të nënsishëm për ne, për të folë për gjithë eksperiencën, për ashtu për qmimin edhe qka ka ndodhë gjatë ditëve për dhe gjitha ka qenë festivali atje, tëftua në studio kemi drejtoni në ansamblit me Mehmet Xhemali. Mirëmëngjesi. Përgëzime, zotri Xhemali, për çmimin. Faleminderit shumë. Është një çmim i nësishëm jo vetëm për në ansamblin, mirë po edhe për gjithë Kosovën, aq më shumë një në shtetë të tillë, me cilin akoma nuk kemi në aporte ndër një më të minë atemi. Po do thotë kemi njës tani, maradonit edhe raportet të kemi më të mira, për ka qenë një eksperiencë i arzakonshme, dhe datë nësë të shtot, jemi njës nga Prishtina, kështu që deri me datën, faktikisht deri me datë, deri me dje, kemi qëndrua atje, kemi ndruar disa qytete, kanë qenë dikur rreth 6 shtete, të cilat kemi garu në trinet dhe fundit. Me dërëzit kanë qenë ansamble që shumë të përgatituna. Ka qenë konkurencë e fort. Konkurenca e jashtëzakonshme. Ka qenë nga Brazili ka pos, Malezia, ka qenë nga Kroacia, Spanjës. Me dërëzit ka qenë jashtëzakonshme një eksperiencë që kemi përjetu atë. Mikpritja ka qenë shumë e mirë, edhe gjatë gjithë kohës janë mundu të në përkrojnë në gjdo aspekt. Kushtet kanë qenë të jashtëzakonshme, me ndojnë të skena dhe të paracitja e gjitha ansambleve. Jam unë i mirë po adhe fotot ku kemi bo. Në përshojme dhe vazhdimesh fotografi cilat vinë nga ditë sa dhe ka zgjuar festivali, po ashtu edhe nga paracitja të ansambli dhe takime që keni pas është ta me të partë e komunat? Po, me të partë. Gjitha komunat në kam pritë të partë e komunat. Ishte një pritje e ngrotë? E ngrotë. Okej. Me dërëtet, jemi fascinu, kemi mindu se do të keni një jo baras pesh në mes të shteteve tjera, mirë po në kam fascinu me pritjen edhe po ashtu edhe me paracitit që kemi bo si ansambel. Unë falenderoj edhe trupën artistike se me dërëtet me një profesionalizm ime i paracit, kështu që edhe nuk ka mungu edhe shpërblimi. Po, trupa ka qenë diku më një 30 persona. 31 persona kemi qenë. 31, cilët janë pjesë e ansambli shota, edhe është gojani numër i madh, aq më shumë momentin me utu ndështë 2 ditë të tila edhe me qenë pjesë malës në festival për në kaq ditë, sa edhe ka qenë. Absolut. Rruga e lëshme, po ju edhe paralizushme, të më thonë, eksperienca edhe me hershme e ansamblit ka një uri për gjitha, në gjitha aspektet janë përbuar, kështu që nuk ka qenë problemi madhë. Gjdo herë kuptohet që edhe eksperienca edhe profesionalizmi e letojnë edhe pjesmorin në gjitha festival. Thëmë, me dërëtet, që këto pomje që përshifën janë fascinuese, sepse në kanë fritë jashtëzakonisht mirë. Këto jeni në Zamuna apo në një qytet tjetër? Jo, këto jemi një qytet, qytetzë, mund të jemi qytetzë ka qenë, se kemi marë pjesë në Palencia, në Salamanka, kjo është në Salamanka, ka qenë një shesh jashtëzakonshëm, është një qytet që zëvende në kotër, faktikisht është qytet universitar. Edhe është i njërë kjo universitet një ndërët 4 më të mirë në Evropë. Edhe pritja ka qenë edhe ambienti edhe publika, imi habitur. Ka shumë dalime nështëta me vendet në rajon, po edhe në vendin tonë kërë në organizohen festivalje, tila, qka keni mujtë me pa diçka më ndryshe dhe diçka që më dërëtet ju galon për shtypje? Jo, duke bazuar në dy organizatat më të mëdha që janë në botë, për organizimin e festivalet që është CIOF edhe FIDAF, zakonisht e kanë të njëjtën rutinë, të njëjtën sistem të paraqitje, mëndaj të organizimeve. Kështu që, me dërëtet, njëjtë kanë qenë, mëndaj që është ndoshta për një nuancë ma e mirë ose me adopt, por sistemin e kanë të njëjtë, jënë organizata që duhet të lërësuan shumë, edhe
nuk kemi pas problem. Kemi marrë pjesë në si që thash edhe në 2-3 qytete tjera përveç që kemi pas në Zamura, e që kanë qenë pjesa e natës finale në Zamura. Edhe në ato qytetet në kam pritë jashtëzakonisht mirë, kemi kaluar shumë bukur. Paraqitja ka qenë jashtëzakonshme, për shkak se edhe vetë për të regon edhe shpërblimi që në është dhonë, sepse ata gjithë kohës në kam për cilë, edhe në për qytetet tjera. Kështu që është një eksperiencë jashtëzakonshme. Me cilat vuale jeni paraqitur, me qenë se përmendet që keni lëviz në qytetet ndryshme gjatë kësaj kohë, njëjtën kohë keni shkuar në finale bashkë me 6 qytete, që fat ka qenë një konkurrencë bajage e madhe. Shumë e madhe ka qenë. Nuk është një problem, për shkak se ne kemi qenë komplet ansambli, do të thonë edhe me orkestër, çdo herë kemi performu live, gjë që na ndihmon. Repertuari i ansambli shoqëror është dikun rreth 50 volla i kemi, do të thotë në bazë të vendit të bëjmë edhe kuvendin. Jemi të gatshëm të gjithë që çdo herë të ndrohen edhe si. Problemi i më i madh ka qenë që ne si në fillim kemi shku me 4 garderoba atje. Okej. Okay. Komplete kështu që të paktën 4 vollet jenë prezente atje, mirë po në ndërkohë mund ta ndryshosh. Është e vështirë me ndryshu? Aty për aty ose ndryshu për shkak të veshjeve? Jo, po flasë që në profesionalizm nuk është, nuk është. Vetëm në avion kuha. Që me i sistemu të gjitha? Ta është paramendoni për shkak për ndryshimin e kostumeve në anuitën vetëm një instrumentale 3-4 minuta dhe ndrohen krejtë. Wow, është një shpeci ko gjë e madhe. është një shpeci, ja. Në veshje të tënë të tilë komplikume, qysh e kemi ne? Nuk e kam probleme në somle hiqë. Ta shëndronë në rutinë, po besoj. është po në rutinë, normal. Normal, kuptuat që kjo ka qenë komunën e... Një komunë e vogël ka qenë këtu. Ta shë nuk më kujtuat emri bashkë. Në Tara, në se s'ka baj. Tu në kam rritë. O përmendi që njëna nga qytetat ka qenë edhe a qytet universitane, po përse ka pasë... Qytet, a qytet ka qenë. Qytet, okej, po përse ka pasë edhe nacionalitetet ndryshme nga vendet ndryshme të botës. Si ishin në ata vale tona, kemi pasë disa video ku ju janë bashku edhe ka shiju gjithë atmosfinë dhe valet. Po, edhe gjatë ditve kemi majtë edhe workshopi. Më thonë, dilim në një pjesë në caktume të një sheshi dhe ju vërshin edhe gjithë qytetarët aty i jepshem edhe një kuraj që të pamsojnë edhe valën tonë edhe bashkangjitja ka qenë heqë pa problem. I bënd të diçka më shumë përshtypje të valet tona, të veshjet? Të ne është tradicionale të ne që me të vërtetë kemi valet karakteristike shumë nga sidomos nga shtetet e rajonet. Por edhe, mund të hemi edhe lirisht edhe në për botë, në rënd tjera, me përja shtemë të disa shteteve që kanë në gjajshmërin, paka shumë të teknikave, mirë po ne kemi dalimin në mes të asoj që kemi ne edhe në shtetet rajonit, tërse ne kur performojmë me gjitha gjyntyrët e trupit, dhe thëtë me kokën, durët, kratë, këmbët, kurse këtu shtetet rajonit, e kanë më ndryshe, e kanë pjesën teknike me kam, e jo me durë levizje, shumë a pak levizje të durëve i kanë. Karakteristika e vallëve tona është kjo që e potencova, kështu që është jashtëzakonisht të vështirë. Edhe çdo herë, audienca kur e sheh një vallë të tillë, atëherë edhe habitet, për shkak se ne kemi levizjet më koordinuar me kokën, kratë dhe durët. Po, zëtë Gjimali, është doa shumë për nga ditje për të festival, shumë për nova? Për nga ditjet, ne i kemi gjdo herë të njëta, kemi punën rutinore që ndojmë tani në pjesë të cila do të performojnë, ose për nga ditëmi për një festival të tilë. Gjdo herë, jemi të gatshëm, shkak se është punë rutinore, me gjezit nga 9 dhe në orën 1, gjdo ditë, prandaj, është në përzetër. E shikonës ku ta kesh një... Këto janë videot, më falë që pjo. Në nërbësoja videot në cilat ju janë bashkan gjithë që të tojnë ndryshëm me vole dhe kërë. Këtu ka qenë Zamora në pjesën? Në Zamona. Zamora. Këtu ka qenë Zamora, kemi performu në rrugë, të rrëthënë është defile që kemi bo gjithë kohës, por edhe një loj workshopi që të nëpadruan edhe të tjeret.
Okay. Edhe qenë, ka qenë shumë bukur, dhe ne kam pritë shumë bukur, dhe popullota, ne kam përbërë shumë. Mm-hmm. Duar Turkite që kemi muar nga ta. Ishin njërë Ha? Ishin njërë zmitëson? Shumë misor, shumë misor. Okay. Edhe, me në vërtit... Po më vjen mirë që ju kanë në përshtypjet të tilë. Jo, shumë përshtypjet mirë në kalonë. Që këtu, për shumë edhe nga tjertë. Mm-hmm. Kjo është momente magjik. Momente, në momentet më emocional që ndoshta keni pasë atë gjithë kosë. E këshim dëgju së bashku. A momentin ku në dhe shpallet. The winners of the International Folk Dance Zamora is... Shona Kosovo! Ka qenë një vjetë shumë mirë. Gjallë gjithë ku është pedroa të rikitë në kam përkohë. Jo të mirë, por edhe shtirë vjetë, por që specifikisht neve, qdo herë për Flamuri është për vitë. Sa mirë me pati në skin, aqë më shumë si Flamuri fitues. Edhe më shumë aqë më shumë kur në vitet në një shtetë që akoma nuk nga ka njohë, po që jemi duke mundu me griju mardhanje të mina. Edhe me me thi pak të zatë akullin. Ato janë edhe shtetet tjena, po, cilat kanë marë pjesë, ma të veshim ato për në manca. Po, ka qenë Panamaja, Malezia. Kjo këtu, këtu ka qenë Salamanca, kur kemi bo dhe shkërbimin në dhuratave. Po, është e pana e komunës, apo? E para komunës, është. Okej. Okay. Para është Kjo është dhe mbritja që është bë. Po. Okay. E njenin Kosovën, kishin të gjuan, se si ishte në realiteti, momentin që për në Zantushi, aqë më shumë këtë rast si fitues. Jo, edhe gjatë rrugës kërë bënim defile, në ndalin, edhe në përgëzoni për paracitë e tona, edhe gjatë bisedes në pytin nga cili shtetini. Edhe në i thonim nga Kosova. Okay. Por në shumë të në rastën e nuk e kanë ditë ku është Kosova, tani, ju tregojshim që është pjesa të Shqipëria atje, Kur i thëshëm të Shqipëri, atër... E kishin më atletik. Njëri, po më atletik kishin. Mirë po, u fascinun. Edhe ata që një shtet të ketë edhe një kultur të tilë, duke u bazuar se qëllimi edhe misioni unë është që sa më shumë ta performojmë trashëgimin kulturor që kemi të jashtëzakonisht pasur, kemi një kolorit të veshjeve që nuk e kanë shtetet e tjera. Ja, këta në të Panamas, Për aqitur kërë kanë dollë në skenë. Kjo është ajo Salamanca, që është qytetim në universitar, shumë i bukur ish. Me dërtet, në kalon për shtypje, si dhe mos papullota. Okej. Okay. A zotri Gjemali, ka qenë e pështin me si ansamblin këtu kërë sëtë? Pas gjithë këtu në vite, më angazhime dhe punë të paljoshme nga ansamblin dhe nga ekipa, nga të gjithë. Normal që është E thash edhe më herët, është normal që duhet punë shumë sakrificë, shumë duhet përkushtim të madhë ndaj punës, edhe ansambli shohet takon një tradit të lartë, është i fëthemiluar në vitin 1950, si shëshni në atë kohë e amatore, pas taj ka fillu zhvillimi sa mirë, për në vitin 1964 është themelu si ansambli shohëta. Më në është të rikëthy ajo pjesa më hershme që ka pasë edhe është me emë në shota. Do të të ka një tradit shumë vjeqare të punës. Po themë në reportarin nësoj, edhe nuk është ndalë, është një e mirë që duhet të falenderojnë edhe të gjithë ata që edhe para lutës kanë përnu, kanë sakrifiku, ka qenë një kohë pa kohë që ka qenë, ju e dini, si që ka qenë edhe koha në vitet ndodhitave që kërë fillun edhe t'i largojnë edhe nga puna të gjithë. Prapë se prapë, po them du të falenderuan të gjithë ata që i kanë mbajt të gjallë ansambli shota, që i kanë ndihmu, një ndërta kom qenë edhe une gjithë gjithë kohë që i kanë ndihmu ansambli shota. Edhe ka vazhdua jo pjesa minëherë mas lutës, nuk është ndalë duke falendëruar të gjithëve atyre që kanë kontribuar edhe para luftës, por që puna nuk është dalë asnjëherë, kanë marrë me përkushtim të madhë, janë punëtorë profesionista, e bojnë punën që duhet, kështu që edhe suksesi nuk mungon shqipet edhe. Po, a ka pjesëtarë të grupit cilët ndoshta janë rritë edhe po plaken me... Është e vërtet. Me ansamblin shota. Është e vërtet. Ka disa prej tyre që në vitet 90 kanë fillu, tani kanë vazhdu edhe deri me ditët e sotme.
Duke u nisur, duke u bazuar në atë se është një stazh i beneficuar i punëtorëve të ansamblit Shota, për shkak se nga vetë mosha nuk mund të vazhdoj edhe të vazhdoj punën. Burrat e kanë deri në 50, kurse gratë e kanë deri në 45. 45 vjet. Okay. Tani duhet të filloj edhe të rifreskohet edhe trupa. Mirë po, pambarësisht asaj se vitet janë vetëm numra, janë të jashtëzakonshme. Po. Mirë shumë. Çka është ajo pika kryesore që mban një ansambël kaq i zgjuar po njëjtën kohë edhe shohim valtuar kaq motivuar edhe me një panëshitje të denjë në cilin do festival? Nacionalizmi. Pikë si pikë, por është okay. Nacionalizmi që duhet ta mbajmë, duhet ta kultivojmë, ta ruajmë me një fanatizëm që brezat të arshëm ta kenë të qartë se çfarë kulture kemi dhe të mbajmë të gjallë. Pastaj kushtet, ansambli Shota i ka me të vërtet mira, duhet falendërohet edhe Ministria e Kulturës për gjitha ato që i ofronë edhe për krahjen dhe mbështetjen që na i bën neve, është me të vërtet të admiruar, po flas në aspektin e financimit e këto gjitha i kemi pak kurfar problemi, vetëm na pritet, vetëm puna dhe kontinuiteti i pjesëmarrjes në festivalet e ndryshme e në nëvitit, kushtet tjetër. Edhe me këthy kësisoj në shpërblime tila dhe të shmime, cilat të regojnë për sukses. Po qëllimi edhe edhe misioni është që ne sa ma shumë të marim pjesë në shtetet e jashtme përshkak se duhet të njohin kulturën tonë. Nuk është një kulturë që kemi qindra veqare, po është mija veqare. Dhe shumica prej tyne nga informacionet ose nga informatat që kanë për ne, nuk i kanë të bëllëshme, në atë kohë ishë Jugoslavia, kanë qenë të përbashkëta, nuk ka post një dalim, po mendoj që dalohet ose të veqohet Kosova, populli shqiptar me karakteristika ka qenë si pjesëmarrë në Jugoslavije, pastaj si shqiptare, por që informacionet kanë post edhe propagandat e disa shteteve, fëqinje tona, nuk kanë leju që të paktën, po kjo është qëllimi dhe misioni jonë që sa ma shumë të dalim dhe të prezentojmë kulturën tonë, që të njën ata me kulturën tonë, që të kenë njohuri për popullin e Kosovës. Sot Rizhemali, kemi edhe disa mujë dhe një fund vetë, pa të shumë që po përse ju përnesht cena dhe shumë angazhime. Keni festivalit tjena në cila domeni pjesë, apo festivalit pritën disa ftesa që kemi bo, pritën në ditët tashme kemi edhe paraqitjen, do të them kemi edhe pjesë të nëntorit, do të them festat të nëntorit që janë që janë të përbashkëta me Shqipërinë. Kështu që pastaj kemi edhe përmbyllje e vitit që bëhet një koncert. Do të mendohemi ta bëjmë edhe se tani është edhe viti jubilar i themelimit të ansamblit Shota, do të në vitin 1964, që është 60 vjetori, po shpresojmë të bëjmë edhe një gala mbrëmje, edhe... Keni nisë planifikimet, qka si? Kemi fillu planifikimet me drejtorin e artistik, jemi duke bërë planin që si do tjetë ajo mbrëmje, po besoj që të arrim suksesit dhe qëllimit. Shpresojmë edhe ne. Zotri Gjemalin, po të falenderojmë shumë për kohën. E po ashtu edhe në emër gjithë banorëve të Kosovës. Po besoj që gjithë ata që e ka lexuar lajmin edhe kanë pa, kudo janë dikën e nën, edhe janë dimin, aq më shumë që kishme vjen nga një shtat si Spanja. Po për atë po them edhe shumë herë qëllimi ju është që të paktën këto shtetet që nuk na kanë pranuar për shkak se të tjera shtete edhe na njohin. Sa do kudo, por që në këto shtete që nuk nga ka njot, të jemi pak ma prezent. Ma prezent të ta. Ishte kënaqësi. Faleminderit shumë.